Disa ditë me rath në shtratin e lumit vardar në Gostivar duke në vetëm gurët e ti, pasi ujë është ndaluar nga anë e elektranave të maqenisë së verjut. Për situatën e kryuar, kanë reaguar nga shokjara sportive e peshkatarve bashkë vardar në Gostivar, e cila është koncesionere lumit vardar. Nga ty thonë se situatë e kryuar për sëritet gati gjdo vit dhe vendos në rezik gjdo gjales në nujore. Kryetari shokjatës, në sejtini thotë se më nuk i ka njëftuar për ndërprerin e ujtë, nërsa vitin e kaluar u ishte shkaktuar dhe në rreth 250.000 denarve, pasi uje ishte nërprejrë me njerë pasëri peshkimit të vardarit. EMV e bën lesën e ujit pa informuar, dhe kjo në do të vite më ratë dhe do të mbajmë përgjithsi, sepse dhe mi shkonë deri në 250.000 denarve. Dhe ju dërgoj apel qytetarve të masaksish peshkatarve të shëqiatës, që mos ta keqë përdorin këtë gjë, pasi vardarit është pa ujë nga elektronët e shtetit nuk sjarojnë, nëse ka njoftuar opinionin dhe shoqata për ndërprerjen e ujtë. Në përgjigjen me shkrim për televizionin Globi, MOV sjaron vetëm se ndërprerja e ujtë në këtë rajon bëhet sipas nevojave dhe lejeve për menaxhim me ujërat, ndërsa kësaj herë janë duke kryer dhe edhe remont në elektronët e Mavrovës, i cili pritet zgjas deri në fund këtij muaji, duke nënkuptuar se uji në lumin Vardar do të rikthehet vetëm nga fillimi i tetorit. Si qdo vit të rritje e prurjeve ujore pritet edhe në muajt në vim duke filluar nga të tori. Gjdo vit gjatë periudës së verës, kur konsumi energjisë elektrike reduktojt, shëtjata aksionare, elektranat e Macedonisë së verut, kryen aktivitete në distancë për të përgaditur për sezonin artëshëm të ngrohjes. Aktualisht, elektrana e Mavrovës është duke unë nështruar aktiviteteve të regulta të remontit, të cilat janë planifikuar të zgjasin deri në fund të shtatorit. Shkarkimet e ujt në këtë rajon bëhen si pas nevojave dhe si pas lejeve për menagjim të ujt. Elektrana e Mavrovës është planifikuar të rifiloj me punë në filim të tetorit të, të këtë viti pas përfundimit të aktivitetve të regullta të remontit dhe para filimit të sezonit të ngrohjes. Aktualisht, të rezervuari i hidrocentralit të Mavrovës është imbushur në bjë 20% të duhet më tenë një oftimin elektranave të shtetit. Ndryshe, dhe vitin e kaluar në fund të muaj qërshor, lumi vardar në Gostivar për një periud të gjatë kohore mbeti pa ujë.